shumë nga të gjithë ne. Jo, ashtu duhet. Ashtu duhet. 10 minuta. Jo, 16 më bëj. Ashtu duhet. Është intensiteti që të thënë, po s'ka problem. Jo, fare. Dgjoj. Unë në fakt mendoj që politikanët nuk duhet të kenë frikë nga debati me problemet e tyre. Sepse vetëm kështu ke mundësi të përmirësohesh. Edhe nuk ka edhe ndonjë problem të thuash më fal. Tani unë diçka vetëm për sa i përket, po themi, i legjitimitetit të kuvendit. Pse të themi është i legjitim? Kanë 122 deputet, duhet të ketë 140. E para. E dyta, ka ndodhur një procedurë në zëvendësim që është shkelur procedura. Nëse ne sot shkojmë në gjykatë, bazë kushtetutës dhe rregullores parlamentit, ti sot nuk do ta kishe parlamentin me 122, po ta kishe me 139. Sepse gjykata nuk zgjidh legitimitetin, zgjidh ligjshmërinë të legitimitetin. Është ilegjitim, më fal, është ilegjitim se kanë 122. Janë të paligjshëm ata që kanë hyrë atje sepse kanë ndjekur një procedurë që ky parlament duhet të kishte 139 se e ka parashikuar kushtetuta. Pse e ka parashikuar kushtetuta dhe rregulloria? Që çdo deputet bëhet 1 nga 1, nuk i bën në blok. Tjetra, dhe të gjithë deputetët që kanë ndjekur mandatin duhet thriteshin 1 nga 1 të 182 në Komision e Verifikimit të Mandateve. Thjesht për ta sqaruar këtë gjë. Por ju jeni duke kontestuar ta 37. Jo, s'u kontestoj fare, nuk i kontestoj. Fare, tash të kontestosh ata është ju thuash që se marrin rrogën. Jo, për ta çuar logjikën deri në fund. Jo, unë kontestoj. Po nëse ata do të kompletonin numrin 140, do ishte legjitim parlamenti? Varet nga procedura. Jo, ato mund ta plotsonin 140. Po fal, ju nuk jeni duke kontestuar procedurën. Ju jeni duke kontestuar atyre imoralitetin politik. Këtë, sepse ju nuk besoj vini diskutim legitimitetin e tyre. Para imoralitetin politik, si për ata që e dogjën, si për ata që s'e dogjën, nuk e vendosun. E vendos opinioni publik. Pastaj, nga ana procedurale, po them ilegjitim. Pse them ilegjitim? Është me 122 deputet. Me 122 duhet jetë me 140. Vim ke Europa nuk është vizë, jam shumë dakord. Europa nuk është vizë. Europa është siguri, është garanci. Dhe është garanci ku do jetë Shqipëria. Që të sqarohemi, unë thash cili është perceptimi. Po pra, shqiptarët ai është perceptimi. Po pra, dhe nuk është. Nuk është se jo vetëm për shqiptarët, edhe për një pjesë euroskeptik. Jo, edhe për një pjesë politikanëve, Viza është Europa. Po pra, patjetër. Sepse ju duhet viza për të lëvizur nëpër Europë dhe s'është e nevojshme ndet nëpër dyert ambasadave, por nga ana tjetër nuk ju duhet që të jenë pjesë e Europës, sepse do të ketë shumë gjëra tjera që tham atë aki komuniterin që do ketë procese tjera. Ajo që mendoj unë që thatë ju, zoti Balla, që ku e kishim pyetjen se në Autoj Vasari. Në Autoj Vasari. Ideja është, Monika, njerëzit duan të kuptojnë në këtë kaos dhe në këtë rëmuj se realisht si do dalim për saj dhe sa, po të zgjedhjet pra zgjedhjet, po zgjedhjet janë e vetmja mënyrë. Tani vim ke zgjedhjet si do të shkojmë në zgjedhje, thoni ju. Ka disa mënyra për të vetë në zgjedhje. Unë e thash dhe pak më përpara. O do të shkosh në një proces me një vullnet politik, ose do të shkosh në një proces me referendum. Kjo është. Se ekziston referendum? Ekziston referendum me 20.000 firma ekziston, e di pra. Po, hajde mblidhja ato firma. Qofse ke dëshirë për ta bërë ndryshimin e madh, e bën me 20.000 firma. Tani problemi që ndron këtu, unë them që të shkojmë deri ke 20.000 firma. Dhe të shkojmë dhe të ngelemi viktim e emocioneve populiste të secilit nga ne, duke filluar nga unë e para. Duke filluar ke dikush tjetër që nuk marr asnjë lloj përgjegjësie, ke dikush tjetër që mund paguhet nga një grup tjetër, po themi anti-shqiptar, në mënyra nga më të ndryshme, se tani kemi realitete të ndryshme sot në Shqipëri. Nuk është më Shqipëria e para 7-8 viteve. Është Shqipëri me element pafundësisht të mungesës sigurisë, po themi, të Shqipërisë të shumë gjërave. Unë them, një vullnet politik do të ishte i domosdoshëm për të gjetur zgjidhjen. Dhe zgjidhja është shumë e kollajshme. Do mendoj që zgjidhja është shumë e kollajshme. Zgjidhja është zgjedhjet të cilat në fakt kanë një rëndësi shumë të madhe, sepse është edhe ajo që tha Lubja pak më përpara. Si do shkojmë zgjedhje? Prapë me grupet kriminale në rrugë. Po pra, ky është problemi tani. Si do shkoni? Atëherë çfarë ndodh? Atëherë, kush është shortlista juaj që më fal? Kush është shortlista juaj? Ti e fillon kushti i parë është 184 339 para sistemit drejtësisë. Në momentin që ai grupi kriminal shikon se si ikën dhe futet brenda për blerjen e votës, do ta bëj llogarin mirë. Po se bëj partitë, nuk e bën as qeveria. Jo, më fal këtë, jo, e bën qeveria tani. Që ti jemi sinqert, Vasja. E bën qeveria. E bën dhe ne
dhe ne dim shumë mirë që e bën qeveria këtë. Mjafton të shikoni tabulatet e Ëngjëlla Gacit dhe do të shikoni të gjithë kalimet e vetingut. Po mirë, unë do flas me emra, s'po të pushuam. Që flas me emra. Po të dalit më përgënjeshtroj Ëngjëlla Gaci. Mua dhe unë jam e gatshme të nxjerr tabulatet e mia. Dhe përveç kësaj edhe WhatsAppin, edhe Viberin, edhe Signal, edhe qa janë gjithë Telegram e gjithë tjera, le të nxjerrë dhe Ëngjëlla Gaci gjithë tabulatet e veta dhe gjithë komunikimin e vet, me grupin e vetingut dhe me gjithë sistemin tjetër të drejtësisë, duke filluar që nga KED-ja, duke vazhduar ke kërcënimi që është bërë kandidatëve për të garuar në përgjykata e tjera, dhe duke përfunduar deri ke prokurorët dhe gjyqtarët që ju imponohen. Atëherë, që ta kuptojmë, në bazë të marrëveshje politike, Edi Rama duhet i marrë këta burrat, duhet i çojë gjithë në prokurori dhe dënojë është ideja. Po patjetër. Si bëhet kjo? Është shumë e thjeshtë. Të largoj duart nga sistemi i drejtësisë dhe kjo zgjidhet shumë. Këtu pastaj futemi. Si futemi? Këtu i futemi rërat e lëvizshme. Po pse ta arrestoj unë Keshin? Mirë, më falë, se thotaj. Ta arrestoj unë Keshin? Ta arrestoj unë? Po si që arrestoj ato banorët e Unazës Rep? Pse i arrestoj ato banorët e Unazës Rep? Ditën e bukur me dje. Se nuk janë arrestuar në bllokim në rrugës ata. Ata janë ose është një histori tjetër. Po për të larguar vëmendjen nga problemet që ka, nga tjera, hap një problem tjetër atje dhe shkon arreston njerëzit pa kuptuar. Vetëm më fal, vetëm një pyetje kam. Jo, vetëm një pyetje kam. Jo, vetëm një pyetje kam. Sepse me vullnet politik kuptohet që Edi Rama duhet pranoj që të bëjë zgjedhje parakoshme. Tani unë ngrej një pyetje. Okej, unë ngrej një pyetje tjetër. Po mirë, pse mos konsiderojmë vullnet politik që opozita të pres 2021? Sepse si ta ka vendosur kush Bundestagu dy. Ato reformën zgjedhore implementohej para konferencës dytë. Si ata sot edhe kryeministri italian zoti Vaciari tha që të përzgjedhjen e krizës ka dy gjëra që duhen bërë. E para, oferta, dhe të jetë ofertë e butë dhe e mirë nga mazhoranca. Po, patjetër, mazhoranca ka instrumenta në dorë. Sepse ka instrumenta. Pra, por problemi se opozita nuk duhet vendosë kushte paraprake. Kaq. Më fal. Nuk duhet vendosë kushte paraprake. Këtë unë po citoj kryeministrin e një vendi që pas 2 ditësh do votojë pro nesh. Së pari njerë nuk jam duke bërë apologjin as kryeministrit dhe as opozitës, më intereson as njëri as tjetri. Jam duke thënë këtë gjë, që në qoftë se ne përdorim kategorinë vullnet politik dhe vullneti politik konceptohet vetëm si të pranoj ai që të bëj zgjedhje kur duam ne. Jam dakord. Unë them që kjo nuk është simetrike. Duhet vullneti politik kaloj vullneti politik. Është pak kushtuar. Fal një sekond, kush të tha ty që ti bësh zgjedhjet siç duam? Jo, më fal, ju pranoni 2021 si zgjidhje. Jo, kush ta? Jo, po flasim që nuk është çështje date kjo vëse. Çfarë date? Është çështje standardesh. Më fal. Është çështje standardesh kjo. Po mirë, pas kemi kohë deri në 2021. Tani këtu punoni bashkë për të bërë standarde dhe 2021 është. Jo më zoti se thotë Edi Rama, hajde ikim zgjedhje tani për 45 ditë, edhe ke gjithë bandat antar komisionesh. Për atë punë. Luboja. Cili është ndryshimi? Unë me që u përdor kjo shumë ky termi vullnet politik, po e nis nga ky. Tani ne kemi 30 vjet që ka munguar pikërisht ai që quhet vullnet i mirë politik. Se vullnet politik ta kanë, po kanë vullnet për të marrë sa më shumë pushtet për të shkatërruar tjetrin, kundërshtarin me radhë. Apo ja. Dhe në qoftë se kemi arritur këtu sepse ka ekzistuar ky vullneti keq politik për të shkatëruar kundërshtarin, për të pasur sa më shumë pushtet, për të pasuruar sa më shumë, për të pasur shumë, për të vjedhur votën që të vjedh shqiptarët dhe të vjedh shqiptarët për të vjedhur votën siç thoshte Edi Rama. Apo jo. Ka qenë Edi Rama kështu, e ka pasur të tjerë përpara. Tani kur ekziston ky vullnet politik dhe këtu se kemi bërë një debatin me Vaciarin se vërtet që legjitim është fjala legitimitet lidhet me ligjin, po lidhet dhe me moralin në farë mënyrë. Domethënë, ke të drejtë morale dhe ligjore për të qenë deputet. Apo jo, në këtë aspekt, problemi është që këtu, ky vullnet i keq i ka çuar këta në pushtet dhe me ligjin që kanë bërë këta janë atje. Por nga ana morale këta janë ilegjitim në kuptimin se gjithë si sistem, gjersa përsëris po përdor fjalët e Edi Ramës se ka rëndësi, që në Shqipëri nuk jetohet se njeri i ndershëm, domethënë që duhet jesh hajdut, se kështu kuptohet. Po patjetër. Atëherë jam i ligjshëm unë duke qenë deputet hajdut? Është problem.
Jam dhe i ligjshëm, po jo dhe i paligjshëm, edhe i paligjshëm ose i legjitim, sepse moralisht nuk duhet të jem atje, duhet të jem tjetër gjë. Në këtë kuptim tani vim ke çështja. Në qoftë se ky është gjithë problemi i madh, se u e bëm një herës tjetër me Baçarin këtë bisedën. Ore si dilet nga situata. Dilet brenda sistemit, thonë. E kemi zgjedhje demokratik. Po me vota ka ardhe Hitleri me në pushtet. Po nuk dilte më nga pushteti, i mori të gjitha. Tani, ku jemi, në çfarë pike jemi, çfarë mekanizma institucional kemi, ose çfarë na mungon, dhe kur vjen puna ne, drejtësia na mungon, sepse ai e kapi drejtësinë, me Arta Markun, me gjitha këto, kjo që thonë ta, tu ke drejt ti se nuk i futet i Rama në burg ata, legjis do t'i fusi, po thot si fusin, të t'i fusin, duhet i fus drejtësia, drejtësia është e pavarur, nuk i fut, janë rregull ata, kështu që s'ke si e kap. Atëherë, çfarë del? Deus ex machina, ndërkombëtarët. Po, e kanë thënë ndërkombëtarët, thotë. Ndërkombëtarët thotë, futini këta në burg, thotë. Kuptoni? Po ata nga e morën legitimitetin apo për t'i futur në burg këta? Kupton? Edhe a kanë fuqi t'i fusin ndërkombëtarët? Se ka që thonë edhe po vjen këtu FBI-a, apo vjen ku diun CIA, edhe po do rregulloj Shqipërinë. Kjo nuk do. Vetëm brenda federatës. Atëherë, zgjidhja për mua është zgjidhja ndërkombëtar. Nuk ka zgjidhje kështu me zgjedhje që thot Monika, me këto forma që ka dalë tani Monika që të propagandoj këtu, brenda institucionit. Zgjidhja është protestat, se s'ka rrugë tjetër, popullore, paqësore. Protestat nuk kanë bërë ndaluar, do vazhdoj. Dakor. Por që të kesh protesta paqësore, të forta, të vazhdueshme, duhet kesh kredibilitet si forcë politike. Kesh moralin me vete, po. Dhe këtu kur i thashun atë kur të vinë mend qëndës të Stianas, kur të vinë qëndës të vinë Stianas mend, pa e them kështu, është ky problemi. Dhe po më mirë të vizë mos din fare. Po, patjetër. Dhe unë jam dakord me atë që këtu unë kam një gjë. Unë jam dakord me atë që Edi Rama e ka kaluar përtej kur keni qenë bashkë, sepse duke e marrë gjithë tepsin vet, u bë dhe më keq puna, se kur e kishit tepsin të 3-4, dashin ruajnë ca ballanta, e kam thënë gjithmonë. Por ama nuk është thjesht vetëm nga që e mori Edi Rama, po ishte një sistem i tërë dhe këtu Basjari thot që drejtësia duhet të respektojmë drejtësinë dhe ligjin një të. Unë kur flas për sistemin, unë jam më marksist për veten time. Unë them kemi nevojë sistem të fortë dhe jo lider të fortë. Kam qenë e para që e kam thënë, pavarësisht se mi hiqni të drejtat e autorit. Më lër të marroj. Kur flas për sistem, unë flas sistemin e dikton ekonomia. Në qoftë se ke ekonomi kriminale, ata deputetët kanë ardhur në parlament ty, nuk kanë ardhur se i donte Edi Rama, jo. Po kishte nevojë Edi Rama për ata, sepse ata ishin më të fortë se i siguronin votën këtu, atje se kontrollonin. Pra këtu, në thelbin e vet, Edi Rama është shërbëtori atyre. Nuk është se i vuri Edi Rama ata. Ata erdhën aty se me para se Shqipëria nuk prodhon para të ndershme. Prodhon para të pisët. Dhe paraja e pisët e ka çuar vendin që të vinë deputetët ty që si mendoje në vitet 90 që mund të kishim deputet kriminal, e ka çuar da politika është shprehje e ekonomisë, e kam thënë përpara këta, po Marksi analizën kapitalizmin ja ka bërë mirë, zgjidhjet mund të ketë problematike. Këtu ekonomia është kryesore. Me një ekonomi, si mund të respektoj ligjin, më falë më Vasjar, si mund të respektoj ligjin unë kur pasurohem duke vjedhur, duke bërë drogë? A mund t'jem unë respektuesi ligjit në qoftë se ti ndërton një sistem ku gjithë pasurohen duke vjedhur, duke bërë drogë, duke bërë korrupsion, si mund me flitet për respekt për ligjin? Ata duan 30 vjet që ka shit drogë ky vend më Boris. Po kështu është, tash është thelluar. Është thelluar më. Si rregullohet? Po pse thotë që si mund të rregullohet? Po edhe mund mos rregullohet. Si rregullohet protesta këtu? Po edhe mund mos rregullohet, unë po them, në qoftë se del një forcë politike dhe këta bëjnë një konvertim, mund ke dy protesta përballë. Një protestë gjenuine, një javshe, vetëm me lule dele, që ishin studentët ke rruga Durrësit. Jo, është një javë, është një muaj. Një muaj. Ma e vem një muaj, vem dy. Është një muaj. Dy, dakord. Një muaj, shumë bukur, një muaj studentët, i shkurtuan 6 apo 7 ministra? 6 ministra. Gjysmën e qeverisë. Gjysmë që shikam. Ra, një sekond. Po ministri janë kuklla këtu Të lutem, ore, ma lër ta mbaroj tani, të lutem. Prodhuan
ta them më të përgjithshme. Prodhuan një ndryshim me dhunë. Qa ndryshime? Asnjë ndryshim fare. Lutem. Se ndron ministrat. Ministrat i ka ai si kuklla më. Prit pra, më fal pra, ta krahasojmë pak me çfarë ishte përballë, domethënë 20 shkurt deri në qershor, ke 8 protesta kombëtare, pa lule dele, i ke me Molotov, që nuk hoqen as drejtoru sjellësi. Po. Ju më fal. Po mirë dhe? Dhe këtu vim ke ajo që thotë. Hajta diskutojmë. Po pra, tani ti thua protesta. Fut ju prap brenda këtij fenomeni tani, sepse i ke 2 protestat i ke ja 1 vit s'është bërë. Po çfarë do të thosh? Tani sapo kanë dalë nga një stin protesta. Të lutem. Pritë, jo, s'u shtet, nuk e shtet fare thjesht. Thjesht doja të thoja. Protestat, lutem, jo shumë thjesht. Protestat u provuan. Patos? Si u provuan? Protestat vazhdojnë gjithmonë, duhet vazhdojnë gjithmonë. Edhe ka për të pas. Nuk, ore s'po kushtet. Po bires ne duhet ta stimulojmë protestën. Çfarë po themi gjë shumë thjesht. Si dilet nga që këta, më fal, lutem. Ti e the rrethin vicioz shumë bukur. Qëndroj rrethin vicioz që the. Që protesta ka efekt. Kur ata që e bëjnë protestën kanë kredibilitet. Shumë bukur. Ndërto kredibilitet. Hygoj thotë, nuk ka gjë më të fuqishme se një ide të cilës i ka ardhur koha. E provun, a janë një ide që i ka ardhur koha dhe unë e pyes zonën kryemadhi me protesta. Je shumë hapur. Të lutem, e mbyll stinën fare, lutem. Me protesta, mund ta bësh një bilans, të lutem. Je një nga kryetarët, 2 kryetarët e opozitës. Një nga gjithë kryetarët. Po, patjetër. Mund ta bësh një analizë politike përmbledhëse, të lutem, për ne këtu dhe për gjithë, po, çfarë ju solli stina e protestës? Po, ja po të them unë ty. E para njerë, stina e protestës solli këtë gjë. Po. Duke thënë që shqiptarët të dolën për herë të parë në një Shqipëri të rrudhur aq shumë njerëz në protestë, në 10 protesta, njëra më e madhe se tjetra, që nuk dilnin kurrë. Djegja mandateve dhe protestat çfarë të gjithë njerëz duke filluar nga ju i pari. Tjetri, gjithë ka marrëveshje Lulzim Basha me Edi Ramën. Ka hallësia nga kjo, ka hallësia nga kjo. Pse më që dukesh Lulzim Basha i pavarur. Jo, fal më thua tani mos. Se kemi 1 orë gjysmë, unë kam fol 20 minuta, tash mos i maj minutat, i ma minutat shumë keq, nuk e di se kush i mba minutat, i ma shumë keq, me shpejtësi. Lësia në kohët për vjetë e votash është partia që u rritë për shumë zjetë e 2017. Po, i kisha të gjithë kundra. Edhe të gjithë kundra. I kisha të gjithë kundra dhe gjithë bandat kundra. Dhe dole me 19 mandate jashtë koalicioneve. Dhe prapa në kohë. Dhe çfarë ndodhi? Njerëzit nuk do ta besonin kur opozitën shqiptare nëse ne nuk do t'iknim nga i parlament. Do të them analizë, do të them analizë. Po ja më dëgjoj, do të them, unë do të them. Jo, nuk kam mjaftuar. Ta them unë ty se prit pa lupe se do vim hap pas hapi, se kemi bëj gabim ne, se ne flasim me unë për televizion e del tu dhe vazhdon del Rama 1 hap ose 2 hapa para nesh. Se ky është problemi dhe kjo ka qenë. Kur kemi dalë ne, kam filluar gjithë ambasadat para se të diqnin mandat, unë kam thënë dhe them prapë. Kanë ardhur ambasadat, të gjithë ambasadorët me radhë, nga ambasada amerikane, angleze, gjermane, franceze, erdhën, mos i diqnin mandatet se nuk do i njohin. Faleminderit shumë. Ne kemi hyrë në këtë rrugë dhe nuk kam më këtim brapa. Ku jam e? Po që më duhen ambasadat mua, më kam popullin më zotri. Po vajtët pa mandate. Po pra kjo është tani. Latë 16 bashki rrugës. Nuk më duhet, nuk më duhet rroga e 16 kryetare bashki. S'është për rroga. Ti e di më mirë se unë për çfarë është ajo. Ti e di më mirë, është qendër pushtetja. Po natyrisht. Cili është pushteti? Qendër pushteti thash. Cili është pushteti? Po pra cili qendër? Një bashki. Po normal patjetër. Sepse me një kryetar bashkie cili ka një buxhet të bllokuar. Se nuk është kështu. Ju dolet të lutem. Tani do më lësh ta mbaroj, do më lësh të sistemit pa i marr asnjë gjë asaj që keni bërë. Se ke të njëjtin argument që ka Ilir Meta, po të jap të njëjtin argument që Ilir Meta e tha në televizor. Ilir Meta tha, për buxhetin e Skraparit, ka futur migdalemën morzotri të zhbllokoi ushqimin, pampersat e të smurve tetraplegjik në Skrapar. Sepse Edi Rama me këtë ministrën e financave, bashkë me një deputet Skraparit, një deficient, po them, social, jo deficient në kuptimin njerëzor, po kuptimin politik, bllokon buxhetin e Bashkisë Skraparit, pse na qika kryetari Bashkisë së LSI-s dhe e bllokon buxhetin vetëm e vetëm për të krijuar terror tek njerëzit për zgjedhjet e 2017-s, për zgjedhjet e 2019-s. Dhe e di çfarë ndodh apo jo? Silva Caka, deputetja, merr dhe shkruan letër BE-s, ambasadës amerikane, gjithë ambasadave me radhë, thotë, a e di çfarë po ndodh? Ky zotëri kontrollon buxhetin e bashkive që ky s'ka të drejtë
të preki. Se ne kemi dhe një faj tjetër që dalim aty ka ajo koherenca jonë. A i dini që taksat e biznesit vogël dhe biznesit mesëm duhet i mbledhin Bashkitë e Tiranës, po i mbledhin zyrat e tatimeve këtu. Edhe as 2% që me ligje ka që 30% të tyre duhet të kthehet bashkive dhe ky nuk i kthen. Dhe ky zotëria nuk pyeti, 4 herë kërkoi interpelancë Nasip Naço në parlament me ministrin e financave. Tha nuk jam jashtetit. E kishte në Robner. Si shtoj zavallë duke pirë kafe. Më mirë 10 herë kërkesë në parlament, po në parlament. Jo, për 4 herë e kërkoi Nasip Naço. Dhe ajo nuk dhe Papik Turbi Gënjeu erdhi në sallë kur ishte ai kryetari i parlamentit për ëndër qiringën e bojës. Turimve e Dirama. Më dëgjon ta mbaroj tani. Më dëgjon ta mbaroj. Duhet vite Dalemat na hanë drejt me Ilir Metën, që janë kohësht e Ilir Meta Dalemës që të zhbllokonte Anila Denaj, që është presh në kopsht më vllan politik, presh në kopsht është. Të zbllokoj ajo buxhetin e Bashkisë Skraparit. A e kupton ti çfarë do të thotë kjo? Që turp më të madh nuk ka dhe skandal më të madh nuk ka, se po të kishe shtet këtu, ajo do ishte në burg. Kush është ajo që bllokon buxhetin e Bashkisë Skraparit? Si çka ka bërë Skraparit, ja ka bërë Beratit, ja ka bërë Prenjasit, ja ka bërë Çerikut. Dhe tani po të them, jo, po të them një. A e dini ju që Miranda Riera, deputet ish kryetaria e Bashkisë Prenjasit, të njëjtën gjë ka pasur dhe jo vetëm kjo, po ka dhe një problem tjetër, se ju nuk e dini që të shkosh në Urak dhe të ndërtosh çatin që po të shëmbet. Mirë që ti nuk e ndihmon, mirë që si jep ndihmë ekonomike, mirë që si bën asgjë, por edhe kur ja jep lejen kryetaria Bashkisë të merremetoj çatin, që mos ja zë fëmijët poshtë, shkon policia dhe i thot, policia thot, sa lekë do më japësh ti mua që të lejt bësh ndërtimin? Mirë, po sikur do të them unë tani, nëse do të marr pjesë në zgjedhje. Tani zoti Balla do kemi të dërshëm me njëri tjetrin në emision. Unë do flas, do them. A do kishe gjysmën e bashkive sot? Nuk më intereson fare çfarë do kisha. Ja pra të mbaroj pra se të mbaroj aksionin tim politik. Dhe dyta më lejo të kujtoj që për arsye totalisht politike, të justifikuara pas krizës të vitit 2008 kur dhe ju me zotin Rama, pra LSI-ja dhe zotin Rama, u përçat, ju i keni bllokuar, ju vetë keni qenë kryetaria e grupit të këshilltarëve të LSI-s nga viti 2008. Jo, do të tregosh, do jemi të sinqertë, do të themi të vërtetën. Nga viti 2008. A e di ti pse nuk e ka votuar? Deri në vitin 2011, ju keni bllokuar buxhetin e Bashkisë Tiranës. Kush? Kur kemi qenë të Bashës? Të Ramës? Jo, nuk është e vërtet. Jo, më dëgjoj, e para një... Ma mën atë 26, 27, 28 që e qunë... Po, nuk është në 2009-2011. është në 2008-2009. Tani më dëgjoj një sekund. Tash pra, periodë 2008-2011, ju keni qenë ajo... Se ka qenë Ndjera Luzjana Abazi aty. Tani më dëgjoj një sekund. Keni bllokuar bashkë me demokratët... Se nuk e dini të vërtetën, do më lësh ta them të vërtetën. Jo, dhe s'është bllokuar, është vetëm një muaj mbajtur peng. Për kanalin e famshëm të Mistomames. Sepse duhet të dini të vërtetën dhe ktheuni në histori dhe hapeni. Dhe i kanë thënë zoti Rama. Kemi shkuar bashkë në Mistomame, se sot në Mistomame janë pallate shumë katëshe. Por në 2007, kur ka marrë votat për Edi Ramën në 2007 për Baso Kololdashit, dhe që ka qenë njësia bashkiake me përqindjen më të lartë në diferencë votash, dhe e di shumë mirë zoti Rama. Po, në 2007, e di shumë mirë zoti Rama, se si u mblodhën atje dhe rrethuan me kriminal pallatin e palestrën e shkollës në kombinat, për të djegu kutit e votimit zoti Rama, dhe kam qenë vetëm mu me Luzjana Abazin atje. As një burr, ishin nga i marrin nga 2 kilometra larg, po le më tregon mu trimat e PS-s. Dhe ka qenë zoti Rama i kemi premtuar banorëve të Mistomames një kanal që kushtonte 500 milionë lekë vjetra, që ishte bërë me projekt me të gjitha gati. Dhe ai kishte dhënë, dhe ai kishte dhënë fjalën që do ta vënë buxhet. Dhe nuk e kishte vënë. Ti s'mund bllokosh për një kanal, siç nuk mund bllokosh integrimin evropian për kryetarin e Sharkut të Firit. Jo, fali sekond. Se logjika është e njëjtë. Jo, s'është e njëjtë. Janë dy gjëra të ndryshme. Sepse ti të shishen e ujit nëse e ke bler 500 buxhetin e gjithë Tiranës për një kanal Mistomame. Dëgjojeni me kujdes. Ti një shishe ujë për një shkollën Baby Food, që është sot në ish ke Spitali Amerikan Treshi, për një shkollë Baby Food, zoti Rama i kishte paguar 2 milion euro. Dhe në buxhetin e 2009-s, solli përsëri 2 milion euro për një shkollë të bërë. Kur ndërkohë unë i thash, o zotri, ti nuk mund të kërkosh mua para për një shkollë që e ke përuar 2 herë. Ditën kur solli parat për kanalin e Mistomames, këshilltarët e LSI-s i kanë dhënë votën për të votuar buxhetin. Dhe ai ka sjellë mbas një muaji. Dhe ai e di shumë mirë se është ulur në gjunjë për të marrë votën. Tani po të them dhe një gjë tjetër. Fitoria e aksionit opozitar të LSI-s. Fitoria e aksionit opozitar, ne kemi pas një armik, dhe i cili ka qenë partner në krim të situatës ku jemi sot. Komuniteti ndërkombëtar. Në krim në situatën që jemi sot, sepse ne jemi sot këtu në këtë gjendje ku jemi, për shkak të ndërhyrjes në punët të brendshme të ambasadorëve,
që me thënë të drejtën, Po ne do hapim negociata. Jo, mërë zotri, jo. Po kush e pse gjykatë kushtetuese je ti që flet si mua për dekretet e presidentit? Jo, fare. Po me atë të bëjmë atë gjykatës kushtetuese me që se kemi 3 vjet pa gjykatë kushtetuese. E di konceptin e shitjes sovranitetit si ata të tjerë apo jo? Sot, Po tashin, a do hish në Evropë apo jo? Po natyrisht, është ai që t'jep programet e ndihmës, është ai që thotë do hish as do hish, po normal, po ai që të vlerëson zgjedhjet, po ata janë. Kush është ndihma? Po e kupton fal, e kupton që ky shtet, kush është ndihma? Ky shtet është totalisht ineficient pa ata. Ndihma e pazarit që janë kafe që ju jepen me qira gazetarëve që të flasin programës? Kush? Kjo është ndihma? Ç'a ndihmë? Ndihma e pazarit 3 që janë ndërtuar kafe dhe marrin gazetarë aty me qira? Merrni shkoni nipte, nëse jeni gazetar dhe investigoni. Po ç'a janë? Mos kontrolloni korrupsionin e politikanëve. Po, projektet pra ndihma që thuat, një ndihmë që jepet për të bërë një projekt me Bashkinë e Tiranës, që bëhen kafe, që heqim qepët dhe domatet shqiptare dhe shesim qepët dhe domatet e importit dhe shkatron prodhimin vendas. Dhe pastaj vim kafe të pazarit të ri. Ka 30 vjet që keni trokit në nder. Keni trokit gjithë në nder. Po pra, po si me dignitet? Po kush e ndan këtë punë e dignitetit? Po jo, nuk e ndan dot, nuk ndahet dot. Sepse ne shesim integritetin e vendit për një lokal, për një projekt, për një rrobë, për një shtëpi, për një vizë, për një drejt studimi. Po flasim për tuajt, më nuk ka. Për tuajt shqiptarët që menaxhojnë në këtë mënyrë. Se kjo pra është ndihma, po më thotë ndihma e tuajve. Kush është ndihma e tuajve? Flas për shtetet e Ndihma e tuajve për të më bler media. Lidhje kanë me pazarin ata. Ndihma e tuajve për të imponuar në ekonomi, ndihma e tuajve për të krijuar komparatën e koncesioneve të komparatën strategjike për grabitjen e pronës shqiptare. Është shumë e madhe se kaq. Po jo. Është shumë e madhe se kaq. Është më e madhe. Ndihma e tuajve janë projektet, ja po ta them unë. Mos e banalizo. Jo, nuk po banalizoj fare. Ndihma e tuajve ke reforma ndrejtësi, që ka harxuar 140 milionë euro, do sjellë edhe 94 të tjera. Dhe ku je? Zonja Kryemadhi, të huajt kanë krijuar shtetin e dytë shqiptar në Ballkan. E di këtë punë apo jo? Shtetin e dytë shqiptar në Ballkan se ke kriju. As ti as unë as ne këtu. E kanë krijuar të huaj. Po, absolutisht. Bomba ja tjetër e krijuar. Por kjo nuk do të thotë që ti kanë krijuar të huaj. Se ti nuk do të thotë që ti më shpërdorosh mua dhe të shkelësh me këmbë. Nga të huaj dhe ngelesh. Po si e pra nuk e bëjmë dot. Jo, Minxhoz e ke gabim. Vërtet më ke. Ti nuk mund të më shfrytëzosh mua që më ke njojtur të drejtën time. Se Kosova e ka të drejtë me drejtën me Zot për të qenë shtet. Unë thash çka kanë bërë çfarë. E ka të drejtën me Zot për të qenë shtet. Në rregull? Dhe ti për këtë nuk mund të më shfrytëzosh mua dhe të më shkelësh me këmbë që unë bëhem skllav jot. Dhe të më shkelësh dinjitetin. Vërtet jam i varfër, vërtet jam i dobët. Vërtet. Jo me Zot e ka, po e kam drejtën time më va, është toka ime. Se për çfarë? Çka kanë kurdet që s'kan shtet nuk i do. Një moment të lutem. Jo me kam me Zot më va. Me kam me Zot të drejtën time. Një moment konfliktualiteti me të drejtën ty që të njihesh si shtet, dhe ti do bësh çfarë them unë. Jo mor Zotri. A do më dëgjosh edhe të mbylla. Po e pra se kjo është pra. Kjo është independenca ndaj të huajve. Se vetë ky që është analist, edhe pastaj thua ti e bën politika shqiptare. Prit pra, një moment konfliktualiteti me të huaj, të lutem shumë, mos e përjetoni si negativitet të përgjithshëm me ta. Se kështu është, kur nuk vinë mas mides time, ata janë të këqij. Kur thonë atë, po jo pra se kështu është tani. Po jo pra se kështu është. Unë jam nga ata njerëz që nuk kanë bërë perceptimi. Kjo është. Unë jam një nga njerëzit që debatoj më shumë nga të gjithë me të huaj. Jo, dakord. E para sepse e kthem hapur dhe them që nuk më shantazhon dot mua asnjëri. Pse nuk më shantazhon dot? Jo, më fal një sekond. Pse nuk më shantazhon dot? Kur ju duken juve të mirë të huajt, më fal. Nuk më duken asnjëherë të mirë. Nuk ka Minxhoz asnjë të huaj që do dhe mendon për të mirën e Shqipërisë. Mirë, mirë, rregull, dakord. Të dakord. huajt mendojnë për të mirën e vendit tyre. Në këtë qytet. Çdo ambasador i huaj mendon për biznesin e vendit tan. Mos thuaj ti, ke ti ndonjë biznes shqiptar të hapur në Gjermani? Ke ti ndonjë biznes shqiptar të hapur në Francë? Ke ti ndonjë biznes shqiptar të hapur në Itali? Po se kanë 30 vjet që e njohin biznesin, ata kanë 300 vjet tani. Po kjo është pra. Po 300 vjet, po pse çka? Sepse edhe ne kemi bërë biznes më burr. Pavarësisht se na mbajti 500 vjet Turqia, po edhe ne kemi bërë biznes. Se kanë shku korçarat në Amerikë në vitet 1920. Edhe janë bërë miliardera sot ku fobia ndaj të huajve nuk është fobi ndaj të huajve, është kompleksi që ne nuk duhet ta kemi. Është e kot sepse ke ata do shkojnë prap. Mo fare asnjë fobi. Nuk tregojnë fatalisht. Ata do shkonin prap. Nuk kam asnjë, jo, janë dy gjëra të ndryshme, bashkëpunimi me ta dhe janë dy gjëra të ndryshme në nshtrimin ndaj. Nuk i hiqni dot ata.